Posterat e kandidatëve për kryebashkiak në Durrës të zgjedhjeve të pjeshme të 6 marsit i shoqëruan qytetarët edhe më shumë se një muaj pas përfundimit të ditës së votimeve. Madje, edhe të dielën e 6 marsit, ato qëndruan të ekspozuar në hapësirën publike të përcaktuar në qendër të qytetit, duke shkelur edhe ligjin. Me vendimin për katës të bashkisë Durrës, posterat u lejuan të vendoseshin gjatë fushatës tek ish serat. Posterat e tre kandidatëve në gardë, Emirjan Esako, Ardian Muka dhe Luan Hoti, kanë qëndruar të vendosur aty deri ditën e djeshme, ndërsa paraditja e kësaj të mërkure ka rikthyer pamjen normale të kësaj hapësire publike, e njëjtë me atë përpara se të fillonte fushata zgjedhore e 6 marsit. Pak me vonesë, por bashkia e qytetit u kujtua që zgjedhjet kanë përfunduar dhe kandidatët nuk janë më në garë.